you. Ne do të ndjekim klipin e konkurentes së re. Se dashuria lind nga stomaku, por lindet nga përputhen. Unë jam gati për t'u martuar. Kjo ishte Alba, konkurrentja e re përputhen, që ka zgjedhur një mënyrë të pazakontë për t'u prezantuar përpara djemve. Përshëndetje. Përshëndetje Alba. Alba në video, në klipin e saj prezantues thotë që dashuria vjen nga stomaku. Dhe mami më ka mësuar të jemi kuzhiniere shumë e mirë. Receta im për ju sot. Llastime. Jo. Trastia. Jo, jo. Universi për ju ka vetëm një emër. Dhe ajo është Alba. Mirë, po mos u tremni. Ditë jam edhe e mirë. Kjo ishte Alba. Alba, të ftoj të ulesh. Me një performancë gati eksplicite, Neda. Unë nuk kuptova asnjë. Harrova ta them edhe një fjalë. Çfar ishte universi në fund edhe ishte Alba. Alba ishte universi. Okej. Dhe në qoftë se nuk ishte Alba universi, ti ka pastaj bën vetën apo jo? Po. Por në fund Alba thotë që mos u shqetësoni se ditja është ëmbël. Është ditjet. Çfarë si u duk juve? Ishte kërcënim? Po mu më duket një vajzë shumë e saktë që e di që donë, që pret nga i mashku. Dhe nuk e di, është shumë, do të me pa që të nxjerrë më shumë, që ka shumë interesante. Armando, sa intriguar. Nuk është problemi, Armando, që ajo di qërë do, puna është që ajo pret ju, po se a dhatë. Kjo ishte... Po të ashtë nuk pëse du, pëse vetë mashku do t'japi, femës do t'japi asë gjë. Se di unë bafë, skenës e pashë. Po flasë. Mendoj që është merë jep në i mardhënë, këshu që komplimente për depotimin që është sa për bërë. Faleminderit. Je shumë simpatike. Shumë faleminderit. Unë mendoj që e gjithë kjo ishë një strategjia jotja, sepse në thellësi nuk je kjo që sa për tregove. Po përse mendojnë që nuk jam kjo që sa për tregove? Se dikta për shtypjen dhe. Aurelio, të rëmbe ti se ti ke një mendim për të gjithë. Ti kur shikë performancën e Albës, ose pare lajmërimin e vogën që donë të t'ju jepte. Masi këto gjemë t'kam veç fjallën, do t'kem vepra se do t'mi fshin dur t'pak, se një vajzë t'il do t'pak. Falim dhe. Po valja ku njësë që dhe fshirë, more. Kuse ka një parfem shumë të bukur. Falim dhe. Së duar të mira. Ua, falim dhe shumë. Nuk e isha dë gjukë këtë kompliment në para. Me pëlqenë universiat. Vedati e kupton që Alba vjen me bagazhe, që ajo si ishte thjesht për të tërën sy ty. Në fakt, shumë univerza kam eksploru, dhe jam këtu për të eksploru. E pse jo mos me eksploru të Albës? Po kishte që jam për shumbull një djallë ta kishe bërë këtë skenë, pra këtë mesaj simbolike ashtu si gjdeshe Alba ta për cilëte. Ta bënde me ju. Ju si do e kishit marrë këtë gjë? Ah, okej, do mund të ishte pak shumë si e egrë, ose si shumët? Qik agresiv. Pak agresiv. Po, okej, ajo u shfaq si agresive, po Alba duke që e ka zemër në shumë të but. Do është ta e ka si fasad. Duke të but për mua, po... Do është ta e ka dhe si fasad për vetën e saj, për mbrojtja. Nuk e ndonë t'ja Alba, është fasad kjo? Fasad në kuptimin e mirë, jo. E kuptoj. Unë i vlerësoj opinionet edhe të meshkujve edhe të femrave, edhe faleminderit shumë, ishin fjallë shumë bukra që i dëgjova. Mi po për pjesën është fasad, apo nuk është fasad, ngellet për të zbuluar. Shpesoj shumë kitë fasad, se në qo se është vërtet shumë fasad, që nga kujdet. Kastraveci përjet edhe një qka tjetër fasad. Do të devijojmë pak nga skema që kemi ndjekur deri tani për të prezantuar konkurentët e rinj, për një arsye që ta zbulojmë pas pak. Ndërkohë, dua t'i ftoj në studio që t'i bashkohen edhe djemve të tjerë, tre konkurentët e fundit, djem. Kemi Redin, Fationin dhe Sergjon, mirë se erdhët në përputhen.
Shijojeni këtë studio për sa jeni këtu. Si ju duket? Shumë gjithu. Ju pëlqen? Po, na pëlqen. Ju intrigon të njëra në veçanti për ta njohur? Ma aq sa më keni parë edhe në prapa skenë? Më intrigon. Më tërheq që goca me Leila, që akoma nuk janë konfiksuar emrin. Alba. Në paraqitje gjithmonë. Mbrapa për më vonë, ta njohim, të takohemi, të flasim. Unë mendoj që gjithat bukra jam. Po, vajza me portokalli ka e busjeshe shumë bukur. Vajzat janë gjithat bukra, të larmishme, shumë gjyrshe. Më pëlqen shumë, do me thëmë. Të kaj fillu nga Gabriela, Shiselda, Sejda dhe Alba. Të gjitha janë prekullushme. Të kaj marrë parasysh që kanë ndetë, do me thëmë, goxha për të bërë gati për këtë emision, për të gjithur stilin e veshjes. Për mendimin tim janë fembrat më të bukura që ka pas për puthën deri më sot. Deri më sot. Ja, ka që thjesht është i bëjt që e fi këtër e gota. E shikone? E, kemi shumë quna këtë vit, kemi shumë quna. Po, kemi shumë quna. Dhe ana la me quna është. Po, dhe pres, do bëjmë një emision vërtet shumë të bukur me këta djemë që kemi këtë vit. Më të bukura se ju nuk kemi. No. Shiko, mos futem te kjo pjesa. Se vetë po të. Ja ku i keni këtu do të bëni për vete, do të bëni për vete ato goca. Ne da më vjen keq që të thyej ty edhe ëndra se tani e di që ti pe panoramën e plotë të djemve dhe me siguri mendon që gjithçka ka përfunduar, po në fakt për tre hyrjet e fundit, pra respektivisht për Redin, Fationin dhe Sergjon, më duhet të them, ata ende nuk e din, por nuk janë akoma konkurrent zyrtar të përputhen. Okay. Dhe përgjegjësia për të vendosur se cili prej tyre do të qëndrojë, pra dy prej tyre do të qëndrojnë dhe cili do të largohet, është e Albës. Alba, ti duhet të dalësh me të tre djemt, do t'i njohësh nga pak në takimet e shkurtra këtu në studio, dhe në fund fare do të vendosur se cilët prej tyre do të qëndrojnë dhe cili do largohet. Kujdes, sepse kjo është një përgjegjësi e madhe, duke marrë parasysh që ai person që mund të eliminohet, mund të jetë mbasi një kandidat perfekt për një nga vajzat e tjera që kanë ardhur këtu për të njohur djemt. Është një përgjegjësi shumë e madhe. Dhe që tani e di që do ndjesh shumë tensionin. Atëherë dhe me fikën në dorë. Atëherë Alba, të ftoj të ngrihesh dhe djemt Redi, të ftoj të bashkohesh në skenë dhe kështu do të takoheni njëri pas tjetrit me Albën. Ku do takohemi këtu? Po. Shëndetje, Alba. Shëndetje, Redi. Kënaqësi shumë e madhe që jemi në takim sot. Edhe për mua gjithashtu. Lërë të them mirë, veshja e ke fantastike, dhe më thëmë. Ngjyra Lela më pëlqe shumë të këfemrat, është dhe shumë egzotike. Faleminderit shumë. Ashtu dhe ti duke si qënë shumë i mirë. Edhe për më shumë, se di, varsisht se si do që është ti ta një bisejdën më tutje, ti edin që është ndorën time dhe presë të dëgjoj të observojmë. Normal, aparenca është e para, normal, edhe ju jeni shumë elegante. Pëlqen. Si e mendon ti Redi jetën? Unë mendoj jetën si çdo jetë, domethënë tradicionale shqiptare me familje. Çfarë është tradicionale për ty? Normalisht, martesë, kjo është një martesë tradicionale, dhe një dasëm. Dhe më pas të kesh një jetë domethënë të lumtur, me sa më shumë fëmijë. Si është lumturia për ty? Lumturia është që dy persona, siç jemi ne dy, të bashkohemi në pikat shumë të veçanta bashk dhe të gjejmë domethënë si pikat e dobta dhe pikat tona të forta dhe të jemi mbështetje për njëri tjetrin. Okej, okay, po këta janë fjalë shumë përgjithshme dhe të gjithë e kërkojmë këtë gjë tek njëri tjetri. Mirë po, veçantia, konkretja e bën njeriu të dalluar. Për ty, çfarë është lumturi familjare? Cila do të ishin disa hapa të vogla që ti do të zgjidhje, që ti mendon se ajo do të ofrojë një lumturi familjare në çift dhe bashkë me fëmijët? Në radhë parë është komunikimi. Po. Komunikimi në çift është gjëja kryesore, domethënë. Në kohën kur ka debate, çështja domethënë e debatit, konkluzioni është progresi. Që çifti të jetë domethënë edhe mbas debatit të krijojë konkluzione dhe të ribashkohet akoma më fort, sepse nuk çdo çift i lumtur domethënë duhet që të ketë dhe debatet e tyre që të nxjerrë konkluzione që duhet, domethënë që si menaxhon ti një debat? Debatin gjithmonë e menaxhoj me qetësi, me argumenta, siç që ka hije një mashkull i denjë, domethënë.
Dhe si që ka hirë një mashkulli do thot në qëtësi, me argumente, edhe unë e thash fjallën edhe përfundim mua beti, apo? Absolutisht jo. Po si? Mashkulli do ketë autoritet. Në femrës, po, për një të në kotë, japi dhe barazi. Dhe ta ledë dhe me thënë, sëpse femra djetë është 10 hapa para një mashkulli. Si është 10 hapa më para si një mashkulli, se s'po e kuptoj këtë si koncept? Është, jo 10, po 100. Si? Në çfarë aspekti? Në çdo aspekt, domethënë në punë, në marrëdhënie, çdo gjë domethënë duhet është me pak fjalë një femra është ajo që na sjell në jetë. Kështu që edhe ne duhet ta respektojmë maksimum ata. Duke marrë parasysh dhe në sha për shembull. Në sha merr tresha si diagonal, si horizontal, vertikal, shkon hapa pa fund parë. Nëse mbreti vetëm një hap shkon, shkon dhe çdo edhe vertikal dhe horizontal, por shkon vetëm një hap. Merr tresha shkon shumë larg në çdo aspekt tjetër. Kështu që duhet të respektuar, duhet zgjedhur mirë, duhet bërë zgjedhja dur normalisht, edhe kështu krijohet pastaj familja denj. Alba, pa dashur të ndërprit bisedën tuaj, nëse mendon se është konsumuar një bisedë dhe nuk e çfarë të flasësh më tepër, mund ta ketë drejtën ta ndërprisësh takimin dhe të kërkosh të zvendësohet me djalin e radhës. Në rast se Redi nuk ka asgjë më shumë të shtojë, un jam në rregull me kaq. Ke Redi diçka tjetër thuash apo kaq ashtu? Mund të them që je shumë e zgjuar. Faleminderit. Duket që psikologjisht është shkolluar, më pëlqen. Edhe kjo është domethënë. Shumë faleminderit. Ishte kënaqësi. Okej, Redi, faleminderit. Të ftoj të ulesh tek vendi yt dhe vazhdojmë takimin. Redi, mendova se do të pyesje kur do na lajmëroni për vendin e punës, po nuk. Herës tjetër. Faleminderit. Mirë. Mirë, faleminderit. E theksova dhe në hyrjen time, do vazhdoj ta theksoj akoma. Pëlqimi me impaktin e parë është ndaj teje, mbrapa kam dëshirë ta të njoh akoma më shumë. Të kemi komunikim, pse jo edhe një takim, nëse do më zgjedhësh të vazhdoj programin. Në rregull. Atëherë, çfarë mund të jetë pyetja ime për ty? Më thuaj. Të kuptoj pak më shumë vetën. Mund të më tregosh disa detaje realisht tërhoqën që e krijove këtë pëlqim kundrejt meja. Okej, okay, detajet që mua më tërheqin më shumë te një vajzë, te një femër është fizionomia e fytyrës. Do të thotë fillon nga shikimi, fillon nga mbëlsia e shikimit që ti më jep. Në mbrapa i shtjelloj vetë. Me çfarë merresh ti për momentin? Në momentin unë kam studiuar për fizioterapi, ama për momentin po punoj bashkë me ortakun tim në një profesion komplet ndryshe. Çfarë profesioni? Është sistem security-sh që përfshin kamerat e tjerë e tjerë e tjerë. Do të ishte gabim nga ana ime për momentin që do të pyes pse ke vendosur pikërisht në këtë moment, këtë fazë të jetës të ndryshosh profesionin? Jo, nuk është problem. Nuk është se ka ndonjë sepse të theksuar. Thjesht më gjet një mundësi për të punuar këtë pjesë pune me një pjesë të jetës time dhe nuk zgjodha të ndaloj dhe të kërkoj për profesionin tim, thjesht të vazhdoj rritjen. Pra thjesht ka për përmendjen, a? Thjesht ka për ritmin e punës që më doli. Pra me këtë do të thuash se nuk je shumë tip i vendosur, vetëm prit se çfarë të vijë nga jashtë dhe ti ta marrësh apo? Po e keq interpretotel. Jo, po të pyes, nuk dua ta keq interpretoj, po të pyes që të shpjegosh pak më detajisht. Po mundova ta shpjegoja pak më ndryshe. Unë studimin që kam mbaruar për fizioterapi, jo më gatshëm të punoj edhe për profesionin tim, ama në moment që unë kam gjetur një punë aktuale, jo mirë në atë punën aktuale, normal që unë do shfrytëzoj dhe do jap më të mirën timet ajo punë. Në një moment tjetër të jetesës mund të më dalë diçka tjetër, pse jo në profesionin tim dhe marrim një kësaj tjetër. E kuptoj. Pra je pak ashtu si tip fleksibël. Çfarë dalë më mira ta kapësh? Pak ashtu po, jam i përshtatshëm. Përshtatem me çdo gjë. Mundohem të përshtatem. Mos jetë edhe puna për tek femrat kështu. Ishim të bashkë. Dhe më mirë për shemb. Fillova prapë ndjerësun. Sergjon, që zgjersitur ka qenë shumë vakt. Nuk e di tani as. Efekti i Albës ky. Gjysë për gjysë, e lejmë gjysëmën të Alba, gjysëmën të Vapa. Amon edhe jeri faculetë se plazën. Alba, me ndonë se ke dëshiron të vazhdosh njojën takimin me Sergjon, apo me ndonë që ke zbuluar mjaftueshëm rresti dhe mund të kalojmë në takimin po, tjetër? Po, edhe kësa rada do e leja pak në dorë të Sergjos, në rast se dëshiron a i që të tregoj diçka nga vetja, pasi që është pak në konkurim, pa tjetër që doja jepë në drejtën dëgjohet. Neda, si po i shikon këto takimet e Albës, edhe duat të ndalim pak të këdirësët e Sergjos. Ishte shumë në siklet për para se fillon të takime dhe ju shtua kjo siklet edhe gjatë takimin. Do të të është efekti Alba, pak frika se mund të... Jo, mua takimet me gjim duken si takime kështu pune, pra intervist pune që
edhe normalisht një person që është pa punë, edhe nuk ka para, edhe nuk shtyn dot fundin e muajit, edhe ka vetëm një fishek, o marr këtë punë, o ngela për të ngrënë, edhe prandaj Sergj është bër ujë në djersh. Për mua funksionin. Fiki vet mos merret fare në mos hy fare në intervistë pune, domethënë. Do doja që Alba të ishte pak më okay, unë nuk do preferoja Cifja edhe një aspekt më të butë të Alba. Ta dëgjojmë pak Sergj. Jo, mendoj që pjesa e vapës tive e lejmë gjysë për gjysë, gjysë nga goca, gjysë edhe pak nga emocionet e mia. Masane, për pjesën e Albës, edhe unë kam dëshirë që Alba të jetë pak më e lirshme. E di që është takimi jonë i parë. Besoj, jam e lirshme, jo 100, po milion %. Jo, më shoh në sytë tuaja që je e lirshme, thjesht po pres edhe unë të pyesësh. Që të ikin pak djersë e mia tash, nuk kam çfarë. Po ketë një ndonjë pyetje që dëshiron të parashtrosh mua? Po, unë duke di gjitha, sepse nuk i kisha dhe shumë fokusin në fillim, për para se të vijë. Por dhe si të edhe njërë në falë si nuk dëgjëva mirë. Nuk i kisha shumë fokusin se po mersha me vapën para se të vijë. Dhe duke di nga fillimi, qarë moshe jetë? Sa me ndonë të që janë? Sa me ndoj unë? 27, 26. Edhe një muaj e gjusë bëjnë 27, po. E godira, do më të. Ok, da e origin? Në origin, përsa i përket origjinës është pak si çështjet miksa. Unë kam lindur në Tiranë, kam jetuar në Tiranë, mirë po babin e kam nga Struga, dhe një periudhë gjatë jetës kam jetuar në Strug. Dhe jam kryer sërish në Tiranë. Për çka ke studiuar? Kam studiuar për gjimnazë dhe bachelor, për biznesi dhe ekonomi, ndërsa masterin për financa dhe kontabilitet. Mirë po tani jam në studim, në përfundim të diçka e tjetër që është komplet jashtë profesionit të biznesit. Si më ndona, mund të kalojmë drejt tash pjesën të jena konkurent? 50-50 për gjithë të momentin. Po jam në një situatë shumë cikleqme dhe duat ju abim e dhe që... Ok, Alba, ti nuk e pësi justifikohë, situata është cikleqme, por si do që tjetë, ti e gjelati në këtë mes, që mos të harrojmë këtë. Redi, unë ty do të të shpë... Sergjo, më falë, unë ty do të të shpë... Ska gjë. Në të diçka? Pa. Edhe pse logaritën fjalla gjelati në mes, sërish e di që gjithë jemi njerës, ta janë tre meshkuj në konkurim kundrejt një femre, po prap, edhe këta janë njerës, këta kanë emocione dhe edhe pse jam gjelati, nuk do doja që ta hidhja fokusin atë shumë të gvetja im. O, për së shasë në torën të ndë asë në time, këtë janë regullat e lojës. E kuftën. Sergjo, të ftoj të ulesh. Falindirë. Ndërko që mbledhë dhe pak vetën,